Po pa tjetër, po, a mos jemi ne ata që po i zjedhim sërish të njëjtët figura për të qenë në politikë? Kjo është pyetje me vend dhe jam pjesërisht dakord. Në qoftë se ne do të kishim zgjedhje lira të ndeshme në Shqipëri, po, unë do të thoja që jemi ne që po i zgjedhim. Por në fakt neve po dështojmë. Po dështojmë që të arrim prej 1928-s në Shqipëri, jemi bërë vend katastrofikisht epik në këtë histori. Ne nuk bëjmë më zgjedhje. Qikur e me zogu, mba zgjedhjeve të 17 gushtit 1928, shpalli në përmjet asamblesë kushtetuese, monarkinë e tij, u azgjesuan zgjedhjet. Te kemi pa vetëm votime me dajë dhe me kërbash në kohën e Enver Hoxhës, dhe tani kemi votime me patronazhist, me fuksa dhe me shitblerje. Dhe në fakt kemi një pluralizm me tre lloje partish. Kemi dy partit dominante dhe kemi partit tregtare, të cilat hyn me idenë se nëse kryetari ka lek, apo një grup njerëz që shërbejnë kryetarit kanë lek, mund të blejnë vota mjaftueshëm për të kaluar ato pragjet të lindjen bazuar në këtë proporcionalin rajonal që kemi ne sot, apo nëse do të bëjmë proporcionalin kombëtar, mund të kalojnë atë pragun e proporcionalit kombëtar. Edhe kemi edhe këto partitë e reja që fryen dhe sponsorizohen mediatikisht dhe kthehen në teleparti dhe mendojnë që për shkak të famës mund të kalojnë pragun. Ky është realiteti. Por a zgjedhin qytetarët një realitet tillë kur nuk ka zgjedhje, kur partitë imponohen me fuqinë e medjave, partitë imponohen me fuqinë financiare, oligarkike, por edhe pushteteve, këtë e druaj. Shikoni, neve në Shqipëri kemi një problem të madh, sepse akoma nuk jemi mësuar që ta kuptojmë se ndryshimi nuk vjen me porosi nga lartë, as duke pritur që të ndodhë këtë. Ndryshimin do duhet ta bëjmë ne. A e kemi zgjedhur ne Berishën, Bashën, Metën, Ramën, Lali, Lulin, e ku e diun çfarë? Kjo është një pyetje që do na stërmundoj edhe për shumë vite, se po, ka një grup qytetarësh që i votojnë. Ka një grup qytetarësh, ata kanë masat e tyre elektorale dhe unë kuptoj shumë mirë se demokracia funksionon në këtë mënyrë. Por derisa dikush ka masën e vet elektorale, pra ka 5, 10, 1000, 100, 100.000 apo 800.000 vota, ti nuk mund të thuash as ik, as hajde. Për këtë jam krejt dakord. Por ama, ne dim që realiteti demokratik është i tillë që secili ka valencën e vet, por nuk e imponon valencën. Secili ka vlerën e vet specifike, por nuk e imponon vlerën e vet. Pra secili do duhet që të konkurrojë duke lejuar dhe të tjerët. Kjo është demokracia e vërtetë. Në Shqipëri, këta që kanë numrat që u garantojnë kontrollin me pushtetet dhe instrumentet e ligjbërjes, për shumë kodit zgjedhor, të mënyrës se si funksionon kodi, të mënyrës se si garanton kodi garën e ndeshme dhe të barabartë. Këta nuk lejojnë që të ketë faktorë të tjerë në garë. Pra, a i zgjedhin vërtet shqiptarët, a kanë parë shqiptarët që të ketë faktorë të tjerë në garë, se edhe nëse na kanë lejuar, për shumë, ne si Lëvizje Re kemi konkuruar në 2021-shin, kemi konkuruar në zgjedhje pjesëshme përbashkiake për 6 marsin e famshëm të 2022-shit, për 6 bashkitë e famshme, kemi konkuruar edhe në zgjedhjet e 14 majit aty ku mundëm që të mbledhim firmat e nevojshme.